Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Wassalatu Wassalamu Ala Ashrafil Anbiya'i Wal Mursalina Wa Ba'd. Vëllezër dhe motra, fillimisht falenderojmë Allahun Azza wa Jall, i cili na mundsoi ta përjetojmë dhe këtë muaj madhështor. Dhe lutim Allahun Azza wa Jall që Allahu të na banë nga ata që përfitojmë nga mirësitë e këtij muaji. Në këtë muaj Allahu Azza wa Jall zbrit rahmetin e tij. Në këtë muaj, Allahu Azza wa Jall prezenton dhe shfaq dhurata të shumta për robët e tij. Vallë, sa jemi të përgatitur ne që të shfrytëzojmë këtë mirësi që Allahu Azza wa Jall i afroi ankas për ne. Sot do të jetojmë disa çaste me disa rrëfime dhe ngjarje që i kanë të bojnë me këtë muaj të shenjtë, që ndodhen në këtë muaj të shenjtë. I pari rrëfim dhe parangjarje, që na tregohet për një tregtar i cili kaloi jetën apo pjesën e jetës më të madhe të tij në grumbullimin e pasurisë, plaket dhe moshohet. Ku paprit mas, i shfaqet një dhimbje në gjoksin e ti. Bëjnë analizat, kontrolet, deri sa finë në përfundim, se ka godit një smundje e rëndë, smundje e kancerit. Nuk i mungon të pasuria, nuk i mungon të komoditeti. Me gjitha ta, i mungon të për momentin shneti. Dërgohet jashtë vendit të tij, duke kërku shërim. Grejnë dorë të gjithë mjekët dhe ki vendos që muajin e fundit të Ramazanit të kthehet në vendlindjen e tij, të ndahet prej kësaj dunjaje me të afërmit, me të dashurit e tij në shtëpinë e tij. Dhimbjet shtohen dhe mezi se përballohen. Na tregohet për këtë njeri që erdhi një hoxh ta viziton këtë njeri. E vizitoi dhe pa në gjendje të rëndë. Dhe e pyet dhe i thot: si e njën vetën? Thot mos vetë. Nuk e di se kur kam bon gjumë nga dhimbjet e mëdhaja që i posedoj. Ke hoxhi cili pa të grumbullu hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, tha mos u dorëzo, mos i humb shpresat, për shkak se Allahu Azza wa Jall në veçanti në këtë muaj ndëgjën luqet, pranon veprat e mira, të këshilloj me një këshill të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dëgjoni vëllezër dhe motra, çfarë mrekullie ndodh me këtë njeri në veçanti në këtë muaj, në fund të këtij muaji. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur u pyet se cili njeri është më i dashur të Allahu dhe cila vepër
është më e dashur te Allahu Azza wa Jall. Tha u përgjigj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe tha: Njeriu më me vlerë te Allahu është ai që është më i dobishëm për njerëzimin. Për këtë arsye Allahu na bën prej atyre. Që Allahu Azza wa Jall na bën të vlefshëm për të qerët. Nga se ki njeri me hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është më i miri, më me vlerë te Allahu. Ndërsa vepra më e dashur te Allahu, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sururun tudkhilu ala al-muslim. Një gëzim që bën shkak ta gëzosh vëllahun tan musliman. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, vepra më e dashur te Allahu është ta gëzosh muslimanin, besimtarin. Dhe vazhdoi me hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe tha: Fatatrudu anhu ju'an. Fatakshifu anhu kurbatan. Të largosh një breng nga vllau yt. Apo të largosh një skamje nga vllau yt. Au taqdi anhu deynan. Ose të lash një borç të vllavit tan. Këto janë veprat madhështore që Allahu i don, derisa tha pejgamberi Allahut, të qëndrosh me vllahun tan, derisa ta largosh një breng nga ai është më e dashur tek un, thase sesa të qëndroj në itikaf, të veçohem për ibadet në xhamin time më shumë se një muaj. Vëllezër dhe motër, mos t'i ignorojmë këto vepra të mira. Ki tregtari, kur e ndëgjon këtë hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se veprat më të dashura të Allahut ta gëzosh një musliman, atëherë urdhëron që të ndahet një pjesë e pasurisë, që punëtorët e tij të lumtojnë për të varfër skamor, nevojtar, me shpresë që Allahu azza wa jall t'ia pranon veprën e tij. Dëgjoni çka ndodhi. Ndahen punëtorët e tij. Njëri nga ata arrit te një grua e vej, e cila rrit te jetime, cila kishte fëmijë jetim, dhe vendos sipas urdhit të tregtarit që të gëzon këtë grua. Dhe gjen një me një gjendje të mjerueshme. I merr fëmijët dhe ata e dërgon një treg, i blen tesha më të mira, më të shtrejta, i jep një pasurit të madhe, kësaj grua, deri sa i gëzon fëmit, dhe i gëzon këtë gru. Tregon ki punëtori dhe thot, kur mora të la pragun e tere të ndajem, i ngrit duart në qelë kjo gru dhe thot, o zoti madhë, të lutem ti, ai që u bosh kaktar të na gëzon neve, të lutem o zoti madhë, bane të gëzuar dhe atë në këtë dunjo dhe në ahiret. A dini vlezë dhe motra që ka ndodhi? Por sa këthet ki punëtori të ja për raportin, befasohet. Trektari se mund në shtrat, ingritur, i pret punëtor të dera e shtëpis, i gëzuar, i busqeshur, i shëndosh. E dërgoj në mjek, bojnë analizat, s'ka së mundje, s'ka hënkes. E i tregon punëtori dhe i thot, filan gruja, që e gëzuam e ka bon këtë luqje. Tha qëfar kohë ishte kër e boni këtë luqje. Tha fërsisht ta koha i këndis. Tha pasha Allahun që është një. Më ka ardhë diçka si kur me qenë melek. Më ka fërku gjoksin derisa. Tha pas këti qasti s'kam ni as një dhimje. Kja është muaj i bujaris. Muaj që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ish bujar tan jetën e ti. E në veçantisi transmiton Abdullah ibn Abbasi në këtë muaj.
E ameri Allahut, ta në këtë muaj ishte më bujar, se sa era, se sa frima e cila depërton në çdo vend, se sa stuhia, se sa era e fort. E ameri Allahut, ishte bujar dhe në nxiste ne, neve që të jemi bujar, e në veçanti në këtë muaj e bujaris. Dhe të lumtojmë, jetima, skamor, nevojtar në këtë muaj, ti që ki brenga dhe, ki borgje dhe probleme, ja pra ki muaj, i ka op dirtë Allahu Azza wa Jalla të rahmetit, që ke mundësi që të lashet smunjet, ti largojsh nga veqja yte, me anë të gëzimin e muslimanve. Mos e injoro, qoft edhe një hurm nëse jep për Allahun Azza wa Jalla, se thot për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu sadakan e muslimanit, e besimtarit e pranon me dorën e gjatë të ti, dhe e kultivon dhe e rrit, derisa një hurm e ban si kodra e Hudit. Ki ishte ngjarja e parë, rrëfimi i parë, që ndodhi në këtë muaj të shenjtë të Ramazanit, si që gëzoj ki tregtar këtë familje për ditën e Bajramit, Allahu e gëzoj dhe këtë në ditën e Bajramit me antarët e familjes së tij. Ngjarja ditë, rrëfimi ditë, është edhe më i çuditshëm. Na transmetohet, na tregohet që një grua për çdo nat para iftarit i grumbullon të i mbledh të fëmijët e saj. Dhe u lut të Allahut dhe i mëson të fëmijët që të luten Allahut. Nga se pat në gjuhë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, tre lutje të Allahut nuk kthehen prapë. E para lutje, lutja e prindit për fëmijët. E dita lutje, lutja e udhëtarit dhe e treta lutje, lutja e xheruesit nuk kthehet te Allahu Azza wa Jall prap. Pra xheruesi nëse i lutet Allahut, Allahu i përgjigjet. Vetëm një lloj njerëzit Allahu nuk i përgjigjet. Ai i cili thot, ju lutë Allahut dhe Allahu nuk më përgjigj. Pra ndëgjoni kjo gruaj që ju lutë Allahut. Grua e varfër u pat mërzit me ndrimin e banesave, u pat mërzit nga qeraja. Me gjitha ta, shpresa nuk i ka pat këput prej Allahut Azza wa Jalla. Dhe erë Ramazani, erë ditë agjerimit, i mledhë fëmijët dhe e ban një lutje të çuditshme, derisa e ban të qeshet burrisaj. E ban këtë lutje dhe thot, unë po bani doa dhe ju bani amin. Thot o Zot, na mundëso të kem një shtëpi tonën, dhe atë pranë një lumi, dhe tregohet se kjo gru jetonte në botën arabe, në vendet të shkreta, që s'ka as burim, as lumë. E ban të këtë lutje për çdo natë, para iftarit, dhe i mëson të fëmijët e saj të bëjnë këtë lutje, o Zot, na mundëso që të kemë dhe ne një pallat, një shtëpi, një banes tonën, dhe atë pran një lumi. Kjo ishte diçka e çuditshme. Por i saj thënte, si i lutësh në këtë formë, e në veçanti, o çudit të më tepër kur thonte, dhe të kemë praj në shtëpis ton një lumë. Kalej Ramazani, erë Bajrami, dhe buri i thot gruas, ku janë shtëpia dhe banesë, ku janë luqet e tua, ku janë përgjigjet e Allahut. Gruja besimtare vendosë dhe thot, Wallahi, s'ka dishim se Allahut do të në përgjigjen luqen time në kohën dhe momentin kur aje e shef të arsishëm, nga se ne jemi robë, aja është Zotë. Na tregon kjo gru dhe thot, Wallahi, s'ka kalu vetëm 6 ditë e Shevalit, burë jem duke hin në gjami, një gjami prej gjamive, e në ndorë një njeri në shpinën e burit tem dhe i thot, prej nga je, i tregon për këti vendi,
Ta ndëgjo, ta unë e kam një shtëpi, e kam një palat, që gjisa e babës tim dhe gjisa është e imja. Ta baba im drojet, dhe unë kam dëshirë që sadaka ta japë këtë palatin komplet për babën tim. Këtë ka palatin komplet për babën tim. Vendosat të jepë sadaka. Dhe kam vendos që atë njeri të parë që e shofë që i në gjami do t'ja dhuroj ati. Para ta në tha për hajrë të koftë palati. Ngel ki njeri u pa komend, thehet në shtëpi, e përgëzon gëruan dhe fëmit, e gëruja i thot, a nuk thash se Allahu Azza wa Jall i ndëgjon luqet? A nuk ashtë ki premtim i Allahu që Allahu nuk e ndryshon premtimin e ti? Ma e çuditshme se kjo. Ta u transferuam, kaluam këtë palat, e burri jem në formë hajgare, në formë shaka po më thot, oj gru, të pash, sinceritetin e luqes tonë dhe Allahu Azza wa Jall ndëgjoj dhe pranoj. Ja pra kja është palati dhe shtëpia jonë, që të para në erë në jetë e posedojmë, ku është lumi, ku gjithë e lumi. Dhe kjo gru thot, shkova të një hoqë po i rëfej këtë në gjarjen time dhe po i thamë, ju kam lutë Allahu, që Allahu të më dhuron një palat, një shtëpi, Allahu Azza wa Jall më nderoj. Me gjitha ta, ju kam lutë Allahu që të kem pranë shtëpis ti me një lumë, këtë nuk e posedoj dhe nuk e kam. Hoxha e ndëgjon me vëmendje, rastin dhe e shef sinqeritetin e saj dhe thot, çka keni pranë shtëpis tuaj? Çfarë gjingjet? Tha pallati dhe shtëpia jona është përball xhamis. Buzqeshet hoxha dhe thot, ndëgjone, Allahu Azza wa Jall të ka dhuru një lum më të mirë se atë që e ki kërku. Ta cilin lum? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, çka mendoni? Nëse posedon, nëse njeri, thot pranë shtëpisë të ti e ka një lum, dhe pes herë në ditë, hin dhe pastrohet në këtë lum, ato t'i ngelen dë një lum në trupin e ti, të pranishmi ti thënë për nga merit Allah të tha jo, s'ka mundësi, ti ngele lom në trupin e ti, për derisa pes herë në dit pastrohet në atë lum, tha e din oj motër, se lumi më i mirë, është gjamia shtëpi Allah, ku në të pastrohen mëkatet dhe gjunat, të lum për hajrë të qoftë, se Allah e ka ndëgju luqen tane dhe të ka begatu, dhe Allahu Azza wa Jall nuk e ka thi premtimin e ti as njëherë, dhe Allahu është i fuqishëm për çdo send. Pra Allahu ja pranoj luqen kësaj gruje, ja pranoj luqen dhe kërkesën kësaj gruje, valë. Ti ke do një kërkes? Ke do një nevoj? Ke do një hal? Përse në këtë muaj? Nuk ja paraqet Allahu Azza wa Jall me bindje, me sinceritet, me vendosmëri, se Allahu është i fuqishëm që t'i ndëgjon luqet tona, të i përgjigjet luqeve tona, dhe vallahi, ai që i lutat Allahu sincerisht në këtë muaj, nuk vjen që të Ramazan, vetëm se Allahu do t'ja realizon luqen e ti, nëse ka bindje ai se Allahu është i fuqishëm që i pranon luqet. Pra kja është muaj i luqeve, muaj i kërkesave, muaj i dhuratave, paraqit një kërkesat, nevojat, tua ja pranë Allahut, Allahu i ndëgjon dhe i pranon, Allahu Azza wa Jall në i pranof luqet, Allahu në i falë gabimet, Allahu Azza wa Jall në i realizov dëshirat, wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Allahu, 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 Allahu.